Beatrixa e kujton Donaldin me videon e fundit përmes këtij personazhi. Ish çifti Beatrix dhe Donald Veshaj u rikthyen edhe mendjet e publikut duke u bërë top lajm i mediave roz, pasi postuan imazhe me syzet e firmës së njëjtë, duke lënë të aludohet se dyshja janë ende në lidhje. Kjo ra poshtë kur aktori Veshaj postoi prap syzat në story dhe bëri tag blogeren Sara Berisha duke zbuluar se ato i përkasin Sarës. Së fundmi, artistja Ramosaj bëri një postim të radhës që mori vëmendje prap. Ajo ka postuar një video nga nata e mbrëmshme ku ishte pjesë një performance të një Spider-Mani e si që dim është personazhi i preferuar i Donaldit dhe me veshjen e tij u shfaq edhe në partin e post Big Brother VIP dhe shpesh identifikohet me të. Ditën e diel, ajo e ka postuar një video të till ku në mbishkrim kishte shkruar se nata e kaluar ishte flak. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja rreth showbizit.